Policia në Kosovë tha sot se shënua rënje e shkallës e trafikut të qenieve njerëzore, por policia të rejtë vëritjen se pështohet numri personave të përfshirë në prostitucion dhe atyre që po e mundësojnë një veprimtari të tillë. Njofton nga Prishtina, korespondent të ynë Leonat Shehu. Policia e Kosovës thot se trafikimi me qenie njerëzore ka shënuar rënje gjatë këtij viti, ndërsa janë regjistruar më shumë raste të prostitucionit vullnetar dhe mundësimit të prostitucionit. Statistikat e 6 muajve të parë të këtij viti në krahasim me vitin paraprak janë tregues të këtij trendi. Shefi i sektorit kundër trafikim Ramadan Ahmeti tha se gjatë kësaj kohe janë bërë mbi 330 kontrollime nëpër objekte e mjedise të ndryshme në Kosovë, ku është dyshuar se mund të ketë dëshmi të trafikimit me njerëz me qëllim të prostitucionit. Se në periudhën e 6 muajve të këtij viti, sektori për hetimin e trafikimit me njerëz ka asistuar 7 viktima të trafikimit. Në 6 muajorin para prak të vitit 2008 kemi pas 19 viktima të trafikimit, që nënkupton se është një ramë sa i përket asistimit dhe identifikimit të viktimave me periudhën paraprake. Për këtyre 7 viktimave që ne kemi asistue, 4 kanë qenë nga Kosova, 3 kanë qenë shteteve tjera. Zoti Ahmeti tha se gjatë këtyre operacioneve janë arrestuar 10 persona nga Kosova dhe vendet të tjera, kryesisht të Evropës lindore. Në periudhën 6 muajore ne kemi arrestuar 30 persona, shumica janë nga Kosova, rreth 22, 5 janë nga Bulgaria, 2 nga Moldavia dhe 4 nga Ukraina. Policia thot se janë hapër 32 raste hetimesh lidhur me trafikimin me qenie njerëzore, mundësim prostitucioni dhe veprat të prostitucionit. Zhvillimet kanë pasur një ndryshim gjatë viteve, tha zoti Ahmeti. Që nga viti 2009 deri tani, dukuria trafikimit me njerëz ka shënuar rënje sa i përket identifikimit viktimave dhe aktiviteteve që mirën trafikant me këtë dukuri. Dhe është mirë që të prezentohet edhe në publik të dihet se dukuria trafikimit me njerëz është një dukuri e cila është duke u zbehur sa i përket prezencës në Kosovë dhe më prezente është dukuria e prostitucionit vullnetar dhe mundësimit të prostitucionit. Policia thot se pjestarët e saj janë të aftësuar për punë me viktimat e këtyre dukurive, qoftë në rastet kur flitet për riadhësimin e tyre apo sigurimin e strehimit për to brenda Kosovës. Shkalla e trafikimit të qenieve njerëzore ka ndryshuar gjatë viteve që nga përfundimi i luftës në Kosovë.